Ky tjetri boje për respekt për mu. Për ty që... Ti ku je këtu në këtë hartë se se kuptoj qërë? Po është vllaja e sajt, po bra. Po vllaja e sajt, po e thot e kam si t'huj. E kam t'huj krejtët. Si... Thash, po isha ta përgjini, thash, sajt si plas fare, po e shpegoja jetë mirit. Edhe ajo tha, po, po, e bërtiti, po, tha. Po bra. Qoni, qoni, kjo, qoni, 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 Më ne di kështu, si mëj, hamë mërë ti, thash, a mërë me hedi, thash, bëje për respekt të ti. Ka ka për të reagu, bëje më ndë hedi, thash, ka për të bëje me vlajin. Do i kjo me o fare. Nuk e besoj atë e vë. Po se reagon, se është gjak më juli. Do s'do, e pe, ku reagon, lija me. Jo, a di qa dyshojnë? Kjeta reagoja, qa e të bëje? A di qa po dyshojnë të shi? Kam frikë se kjo ka drejt për një gjua, që kjo ka për vetë në vetë. Po, a i për vetë në vetë? Edhe a i do të shudzoj këtë gjua për vetë në vetë, vlasë të i... Se që kujto ati? Do të tentoj dy herë ma, te zdo ajo... Unë kam për halë me shpinë time, nuk e lemi i seru këtu më. E, pikrisht. Êshtë një logike pas të rejo. Edhe për vetë faktin që pas ka kërku dhe vetë. A i, e thaj. Se ma ka lecu shumë, ma ka lecu shumë pytësorin mund, që se thot e kam kërku vetë. E thaj i, e pyta unë, e shpër qa ke ardhë. Për motrën, tha, që motrë me motrën ti nuk i sero do të gjonat këtu. Dhe për karierë, bje motrë është karierë, është shumë thjeshtë. Dhe këshparë, tha, kam qënë dikur shumë egoist, tha. Po për? Dhe që kemë bo dhe mo, i bje. Po tjetër? Logjik e pastër. Zhesë hajnë barë vush. Po, po, në që se vazhdojmë për karierë, nuk shu sepse kjo... Kjo ka hyrë për motrën, se kjo logika, saj se një fërkush nuk është vip, nuk është një gjohë. Kjo i mjafton të zhurë, më të të të, për motrën. Gjak është gjak për se rezultatë dhe poshtë, se të dhamë shpirti si do që tjetë situatë, nuk unë... Mikën trunit ke motrën këtu e të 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 qërë të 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 A di që është? Hajde. A di që është? Hajde më se është fresk.